Partizani do t'i rikthehet me disa ndryshime kampionatit, ku përveç emërimit të trajnerit Dritan Mehmeti, janë afruar edhe lojtarë si mbrojtësit e neobitrja Gjulianës Kuka dhe sulmuesi Sherif Kallaku. Këto lëvizje sipas kapitenit Alban Hoxha kanë forcuar grupin dhe besimin se do të arrijnë objektivat. Organika është plotësuar dhe besoj se objektivat tani do të jenë sigurisht për kupat e Evropës, por do të luftojmë për titullin kampion. Ka shumë javë përpara, kështu që pse mos ta mendojmë këtë gjë. E neobitri u kthyet e të kuqt pas përvojës tek Astana në Kazakistan. 25 vjeçari veçon kundërshtarët më të fortë të kampionatit shqiptar. Dy ekipet që janë për mua që janë për titull është Vllaznia dhe Kuksi. Partizani do të zhvillojnë ndeshjen e parë për 2022-shin në fushën e Ignatias.